Mirëmbrëmje të nderuar shikues të CNN, të njihemi me kushtet e motit për 24 orët në vim. Nuk ndryshon shumë tabloja sinoptike, do të ketë vranësira të dukshme gjatë ditës së nesme, kryesisht në pjesën e dytë të saj, ndërsa termometri shënon një rënje me rreth 2 gradë në orët e mesditës, zbret maksimumi në 34 gradë Celsius, ndërsa lagështia në ajër do të jetë mjaft e lartë, mbi 50% gjatë gjithë 24 orëshit. Era do të frymë me shpejtësi deri mesatar me drejtim jugor gjatë gjithë ditës së nesme. Konkretisht për pjesën e parë të ditës së nesme do të kemi kthjellimin gjatë natës, por edhe në pjesën e paraditës në një shtrirje konsiderueshme me të territorin shqiptar, ndërsa vranësira do të jenë të dukshme kryesisht në skajin verior dhe në shtririn lindore të Shqipërisë. Për sa i përket temperaturave të mëngjesit, nuk ka ndryshime të theksuara të vlerave termike në mëngjes, nga 11-12 në zonat e thella malore deri në 19 gradë Celsius në vijën bregdetare gjatë orëve të para të ditës. Në pjesën e dytë të ditës kemi sërish shtim të vranësirave kryesisht fillimisht në veri dhe veri perëndimë, më pas gradualisht në të gjithë territorin shqiptar. Krijohet mundësia për momente të shkurtra me pika shiu në skajin verior dhe ato veri perëndimor, megjithatë do të mjaftohet pjesa e dytë e ditës së nesme me vranësira të dukshme për parëshje. Për sa i përket vlerave maksimale në territor, do të kemi në të gjithë territorin shqiptar mbi 28 gradë Celsius, në zonat malore zbret maksimumi në 30 gradë Celsius në veri lindje, ndërsa në shtrim perëndimore në vijën bregdetare do të kemi rreth 31-32 gradë Celsius, 34 maksimumi në zonën qendrore, por edhe në pjesën më të madhe të jugut. Por çfarë do të ndodhë për 3 ditët në vim? Do të kemi një rënje të lehtë dhe graduale të vlerave termike të mëngjesit, sikundër edhe në mesditë. Dita e njëjtë e pasdite sjell prezencë rreshtjeve krejtë të pakta, kryesisht në veri dhe në qendër, rreshtje të pakta shiu von pasdite. Është dita e premte e cila sjell rrebesha vashkurtra në veri dhe në qendër dhe vetëm momente të shkurtra me pika shiu në zonat jugore. Do të kemi 34 deri në 31 gradë Celsius maksimumet nga e mërkura deri të premte, ndërsa gjatë mëngjesit si 10 apo 9 gradë Celsius vlera më e ulët në rang territorit. Te një vështrim në Ballkan, Republika e Kosovës, Maqedonia e Veriut dhe Malizi, kushtet e motit për 24 orë në vim. E njëjta tablo sinoptike, vranësira të dukshme në të tre këto vende, kryesisht në mesditë dhe pasdite, megjithatë nuk priten rreshtje për Malin e Zi, vetëm momente të shkurtra me pika shiu në zonat të thella malore. E njëjta situatë dhe për Republikën e Kosovës. Kthjellimet dhe vranësira kalimtare kryesisht në mesditë dhe më pas. Pjesa e parë e ditës do të jetë kryesisht e kthjellë për Kosovën, e njëjta tablo sinoptike edhe për Maqedoninë e Veriut, paraditja me kthjellime vranësira të lehta, ndërsa pasdite vranësira të dukshme për rreshje. Për sa i përket vlerave termike, ka një rënje të lehtë të temperaturave edhe në rajon, kryesisht në orët e mesditës. Kemi një minimum prej 9 gradësh në zonat e thella malore për Malin e Zi, maksimumi 30 apo 31 gradë Celsius. Kosova nesër do shënoj rreth 11 gradë si vlerë më të ulët, maksimumi 28 apo 29 gradë Celsius. Edhe Maqedonia e Veriut do të vijojë të jetë nxehtë me gjithë një rënje krejt të lehtë të vlerave termike, maksimumi do të mbetet rreth 35 gradë. Të edhim një vështrim në kontinentin evropian, cila do të jenë kushtet e motit për 24 orët në vim. Pjesa më e madhe e Europës paraqitet në kushtet e motit stabël. Kemi sërish aktivizim të vranësirave dhe stuhi të izoluar në zonën e Alpëve, ku do të ketë herpasherë rrebeshe afat shkurtra shiu, sikundër edhe stuhi të forta ere. Von pasdite dhe në mbrëmje një tjetër sistem e vranësira prek jugun e ishëve britanik, shumë pak brigjet perëndimore gjatë ditës së nesme, të cilat do të mbeten me vranësira për parëshje. Kemi Europën jugore, e cila është kryesisht e kthjellët, vranësira të shpeshta do të ketë në veri të Ballkanit, vetëm momente të shkurtra dhe në zona të izoluara do të ketë rreshtje Ballkanit, ndërsa juglindja sërish me diell. Për sa i përket vlerave termike, kemi një rënje të temperaturave kryesisht në gjysmën veriore të kontinentit. Kemi kryesisht në zonën e Alpëve një rënje të theksuar të vlerave të mesditës për shkak të prezencës së vranësirave dhe të rreshjeve. 16 gradë zbret maksimumi në zonën e Alpëve, jo më shumë se 18 gradë Celsius në zonat të veri perëndimore. Kemi një rritje të lehtë të temperaturave në gadishullin iberik gjatë orëve të mesditës, ndërsa në pellgun e Mesdheut, si Mesdheun qendror por edhe në ato lindor, kemi vlera mjaft të larta, vijon termometri luhatet nga 29-30 mbi Italinë qendrore deri në 36 apo 37 gradë Celsius maksimumi në skajin juglindor të kontinentit. Ky është parashikimi i motit për 24 orët në vim. Bashkëmirupafshim.